Mbyllet votimi 78 po 51 kundër. Kabineti i qeverisë Rama 2 dhe programi qeverisës kanë marrë votë besimi në kuvend. Pas një seanse maraton me 78 vota pro dhe 51 kundër, kryeministri Rama dhe ministrat e rinj do të zbatojnë programin deri në vitin 2021. Ndryshe nga votimi për kryetarin e kuvendit Gramoz Ruçi, i cili nga PD mori 2 vota, këtë herë duket se liderët e SDA-s e kanë menaxhuar më mirë situatën duke parandaluar hemorragjinë. Qeveria Rama 2 mori besimin me 78 vota pro, nga të cilat 74 të deputetëve socialist, 3 votat e PDU-s dhe Tom Doshit. Gjatë fjalës së tij, kryeministri Rama theksoi edhe një herë se do të jetë gjithmonë i hapur për bashkëpunim me opozitën. Dora jon do vazhdoj të shtrihet ndaj jush, edhe s'keni parë gjë akoma. Me shpresë se ju do zgjoheni dhe do reagoni, duke na sfiduar me ide që hapin debat, jo me gërhitje me sy hapur që thjesht thyejnë heshtjen. Duke mos e refuzuar dorën e shtrirë të bashkëpunimit ton, për çështje që nuk janë të majta, nuk janë djathtë. Janë çështje shqiptare. Basha ju përgjigj negativisht ftesës së kryeministrit, duke theksuar se marrveshjet me Ramën nuk funksionojnë, pasi bën aleancë me Krimin. Marrveshja ime me ty nuk funksionoi. Besoj një herë dhe ti nuk e mban fjalën, shturë për ty. Të të besoj dy herë, është shturë për mua. Nuk ka, nuk mund të ketë bashkë eksistencë midis aleancës së politikës me Krimin dhe aleancës që ne kemi me vlerat e njerëzve thjeshtë këti vendi. Ndaj, ka dhe do të ketë vetëm përballje. Njëra duhet dhe do të fitojë. Seanca për prezantimin e qeverisë së re dhe programit nisi që prej mëngjesit të së martës dhe zgjati për afro 24 orë, duke u mbyllur me votimin e qeverisë dhe programit.